Përpara të dashësve kërqovar, piktor i ri nga Tetovë, Agron Saliu shpalosi ekspozitën e tij personale. Agroni filloi karrierën nga Shkupi, vijoi Tetovën, Parisin, Berlinin dhe ekspozitën e radhës këtu para të dashësve kërqovar, nga të cilët u prit me shumë ngrohtësi dhe entuziazëm. Agron Saliu njihet si mjeshtër i portreteve të cilat përftohen nga thellësi të mjegullta që më pas përmes laboratorit krijues vin pranesh me një bukurim magjepse. Konceptualisht, portretet në artin figurativ përmes ngjyrave të përshpirtshme sjellin ndritmat më të thella të qenies njerëzore, partiturat e mjegullta të botës psikologjike dhe shpirtërore. Agron Saliu me këto piktura me shumë kreativitet dhe siguri hedh hapin në botën e artit, duke na ofruar një shumësi portretesh që mbeten univers më vete. Piktori i ri nga Tetova, Agron Saliu, fillimisht falenderoi të pranishmit për mbështetjen dhe komunën e Kërqovës për sponsorimin që ia bën kësaj ekspozite. Ai tha se kjo është ekspozita e gjashtë personale në karrierën e tij. Domethënë ekspozita është e gjashtë personale që ekspozohem gjithsesi në karrierën time, por është e para që ekspozohem në Kërqovë. E njëjta ekspozitë është e bardhur domethënë nga ekspozita e fundit domethënë që e kam pat në Prima Center Berlin. Unë më tepër si student kam qenë impresionuar çdo herë nga portreti, domethënë figurativisht, domethënë nga portretet e pleqshëve, kam filluar domethënë fillimet e para të portreteve. Domethënë pastaj jam zhvilluar domethënë me gjini, domethënë me moshën, me gjithçka tjetër. Unë si zakonisht nga natyra kam qejf punoj. Domethënë dhe kam planet e mia, domethënë që nuk është e arsyeshme edhe të promovohen, domethënë para kohë, domethënë presim, domethënë të oficializohen nga njerëzit oficial që mbështesin projektet, siç është ministria ose ndonjë gjë që e ka financuar edhe komuna e Kërqovës këtë ekspozit, domethënë që realisht që botoi ekspozitën e Berlinit që prezantova në Kërqovë. Gjithashtu falenderoj komunën e Kërqovës, e cila botoi këtë ekspozit domethënë me katalog. Jam shumë faleminderues dhe njëkohësisht shumë mirënjohës. Pas ceremonisë, të pranishmit vizituan pikturat e punuara me mjeshtëri nga Agron Saliu. Edhe pse gjendet në moshë të re, pikturat e tij tashmë kanë filluar të marrin vlerësime jashtëzakonisht pozitive nga ana e kritikës. I dhëm pas artit dhe pikturës, Agroni mbaroi Akademinë e Arteve në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Ai është një artist aktiv në jetën kulturore me pjesëmarrje në ekspozita kolektive dhe koloni artistike.